Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e me eFootball 2025. Është një super lojë që ka dalë e re, po akoma nuk ka dalë në Shqipëri, unë e kam transletuar ose themi e kam shkarkuar nga Google-i. Nuk e di se sa kushtonte dhe kjo është një super lojë ku kemi këtu, mund të luajmë karrierë me klube ose friendly. Unë kam zgjedhur Shqipërinë, që mund të luaj me këto klubet. Tani unë luajta një lojë me Shqipërinë dhe tani do të shkojmë te klubet dhe do të zgjedh Friends League. Interstate Club. Ok, bro. French Cup ta bëj. Hajde. Ok. Dhe si të luajmë kështu. Po. Unë ekip kam Dembelen, Kvaratskhelia, Barcola, Fabian Ruiz, Vitinha, Joao Neves, Mendes, Pacho, Marquinhos, Hakimi dhe Donnarumma. Dhe jetë shkojmë dhe ta luajmë këtë super, super lojë, miko. Hajde! Hajde, welcome, welcome. Nimes kundër Parisit, një klub i madhum. Shifa. Po ju pëlqeu kjo lojë, bëni like dhe subscribe që ta luajmë prapë. Shikoni? Mos harroni të bëni like dhe subscribe, duhet ta çoni këtë video 40 like. 40 like duhet ta çoni këtë video me pa tjetër, 40 like ose nuk ka më video. Këtë ta dini. Wow! Si i ka. Joao Neves. Hajde, Pacho. O Pacho. O si kam shpëtu, mos harroni ju të bëni like dhe subscribe, o mike. Mos harroni. Looking to keep possession. Hajde, Hakimi. Joao Neves. Hakimi. Danger, reverse it for now. Switch Marquinhos këtu. Good ball movement and a decent Bravo. position here. Është një faull me i karton verdh Marquinhos. There from the player. Më pëlqen shumë si lojë kjo, t'ju them Here të comes the drejtën. free kick. Bravo, Donnarumma. Good save. Pasoje. A very Oh, timely mas. interception. T'ju them një gjë, jemi duke luajtur me levë të PlayStation 5-ës këtu, sepse ishte më bukur e Half gone. dyja dhe Both teams showing positive intent. Bukur e ky djalë. E god. Heavy shot. Gol! It's a real mix Golazo, shikoni aksioni. Dembele ka topin dhe godet. Ishte një autogol. 1-0 për ne. Puna juaj është mos harroni të bëni like dhe subscribe, kaq. Seeking out a passing lane. Keni 5 sekonda kohë për të bërë It's a yellow card. subscribe dhe like. 1, 2, 3, 4 dhe 5. Hajde. Që ishte të i bol bitri nga mrapa tjetër. Hajde, Vitinha. Si ka dhe këtë stilin. Keeping possession Cristiano nicely. Ronaldo. Po të ishte 10 ylla kjo Play one lojë. on one. O, bo, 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 bo. Vitinha. Ka dhe këtë stilin që rrotullohesh. Shife. Opa, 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 opa. Ta bëjmë rafishatën. The score I is si now s'u bë 1-0. rafishata më burr. What brilliant Dembele anticipation from atdhe. the goalkeeper. A sa mirë ja bën Bardhoshit. Hajde, me Barcolën s'kam bë asnjë gjë deri tani. Good ball Fabian movement and a Ruiz. decent position Viti me here. topin, Barcola. Barcola ky djalë. That's Por great ma defending. qishue. They're Ka stopping dhe that komentator, attack. gjoja. Seeking out a passing lane. E në gjutë. Wow! Strikes it in the box. Qa gjujtje marume. Powerful effort, but just lacking accuracy. Hajde, që këtu. Building from the back. Hakimi. Ja kam vë Well-timed Hakimi. tackle. Joao Neves. Që tek Beautiful long pass. Barcola. Qa pasimi, o mik. Steps up to steal Po the Barcola ball. s'bë gjë prapë se ka. Beautiful Është fiksi footwork. FIFA, po e di sa bukur është. Edhe grafikat, hajt moj, ka buka, Great theme. intervention that ended the opposition Mbaroi players pjesa pushing parë. forward. Vazhdojmë me pjesën e dytë. Si që dini ju, e fituam atë loj dhe yeah, tani do të shkojmë në Cup Final, që është kjo, dhe kemi zgjedhur Albanian. Loja u bë shumë e bajatshme nga që ishim duke fituar neve 10-0 i kam rafës, sa. Unë kam Shqipërinë dhe jemi duke luajtur kundër Spanjës, so mik. Po luajmë kundër Spanjës, nuk duhet bëj sponsorizim pa le për ne. Nuk e shfaq atë gjë. The match is underway. Nisim këto Broha, ose ndryshe Broja. Bravo, Asllani. Stili bukur. Looking for options. Goditja Asani, Aslanit, va. Përfundon e Hitting jashtë. the target from that distance. Okej, me Restart for the Simon. goalkeeper. Broja, Bajrami, Bajrami ka topin, Bajrami, Bajrami, driblimi i bukur i tij. Seeking out a Bajrami, passing lane. Bajrami, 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 Bajrami! Raport Keeping e possession nicely. topin të Hajde o Bajrami. Sa ta mësoj këtë lojë më mirë dhe do t'jemi flak. Aslani. Footwork. Goditja! Asani! Kush o bre, Asani, po. I pas ka lu flokët. Looking for options. Opening quarter of an hour. Ani kam gol, por nuk bën gjë. Gjimshiti! Godet Morata aty. Çoj atje. Restart from the Bravo goalkeeper. Strakosha. O kush është portier, se di. Laçi. Laçi. Seeking out a passing lane. Laçi. Just Mos. cutting off the supply. Hyski. Mirja bone Player Legenit. should thank the referee for not showing a Asa card. mirja bone. Broja. Beautiful footwork. Ua. What a great opportunity. Y Berisha. Brilliant anticipation Qa from the do Morata. goalkeeper. Okej, Laçi. Position Çon at the back pasimin tek post. Broja. Broja. Good play, one Broja. on one. Broja. Broja. Ka To steal the ball. djalë. Broja. Good ball movement and a decent position here. Ua, qa traverse. Goal kick. Duhet të kisha gjujt më let. What the hell? Duhet të kisha futbole. Shko, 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 Laçi. Crunching tackle. Po. Full marks for their attitude and Hajde, Broja. determination to win. Gjimshiti. Strikes it from distance. Bravo, Be. Great anticipation there. The goalkeeper has That's done its own protect. exceptionally well. Seferi që se Knocks it kishte me një towards to the front. Pasimi për tek Seferi. Seferi, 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 Seferi. Good Okej. ball movement and a decent position Shi, shi, here. shi, që lëvizjesh. Some minutes will be added after regular time. Wow. Je That's mori. a high quality stop. Hajde. Dhe mbaroj pjesa e parë. Tani të bëjmë ndonjë ndryshim unë. Geli të dalë Temu nga që është sponsorizuar nga Temu dhe naj. Do të vim Mana në vend të Brojës nga që Broja është lodhur. Dhe të vim Musin në vend Seferit. Dhe tjetër që të vim Ismailin në vend të Kumbullës. Dhe jemi nice tani. Hajde. So the second half is Manaj, underway now. pasim të Kastani. Manaj. Manaj, ka topin ky djalë. Manaj vrapon, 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 është i shpejt Manaj. Është i shpejt numri 7 i Shqipërisë ton. Manaj, Manaj gjithmonë ai, gjithmonë ai. Dhe Laci ka shënuar një gol. Shikon që aksioni mes Manaj dhe Lacit, pason Manaj tek Laci dhe Laci vetëm një vertikalizim i vogël, një prekje topit There themi, goes the ball. dhe shënohet goli. Laci, Laci ka Good play, topin, one djalë. on one. Çoje? Position at the back post. It's a real challenge for the keeper. Ka më burr. Shkoj, shkoj, shkoj. Pushing it forward. Shkoj o Laç. Bravo. Bravo. Krosimi Forward long pass. dhe nuk arrin Manaj. 1-0 jemi për Shqipërinë tonë. Hajde, Bajrami. Krosimi. Hajde, Manaj. Reverse it for now. Manaj. Strikes it in the box. Nice one. Ka shënuar prap dy gola me Qazim Laçin. Mane godet, nuk mundet dhe Laçi vetëm një gjuajtje e vogël prap. Again. 2-0 për Shqipërinë. Keeping Hajde, possession Mane. nicely. Gjimshiti pason tek Bajrami, Bajrami tek Position Hasani, at the back post. një top për Manaj, po ishte shumë i fort. Po marrë Simon. Carrying the ball forward. Musi, Musi, Good defense. raporte. Kjo është raporte, jo raporte, Nice është. defense. S'ka raport këtu. Manaj, Manaj të bëjmë një gjuajtje shumë të bukur. Goal. Shikoni çfarë trivele të jashtme o shok. Pa Gigi Trivela. Shi, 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 shi. What the hell? There goes the ball. Shqipëria o shok. Rudingez. Seeking out a passing lane. Wow, Heavy shot. goditja e Moratës. Shumë e lodhur. Çove Plays Berisha short to the back. në krahun e Ismailit dhe A pasimi very timely interception. Asni. Hysni nga Free brava. kick in Bravo. mid-standard block. They Kuqe. challenge. The referee has got a decision What? to make. Going for goal. That's goalkeeping Ishte e masterclass. përitje. Hajde ta fusi gol me Berishën këto minutat e fundit. Hajde Berisha. Po e futa gol me Berishën, du 30 like që të bëhen o shok. Hajde Berisha, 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 Berisha. Një vrapues edhe një driblues shumë i mirë. Po pse më e lojnë më Peter? 30 like duhet bëhen. Dhe kaq ishte për këtë video. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Also won the respect of Bëni sa më shumë like dhe subscribe dhe shihemi videon tjetër. Bye bye.